i keni të merruar njerëzit, keni të merruar dhe foshni në bakë të nënës. Këtë nuk ja u falim. Ta dini mirë, po a them, balë për balë, s'u kam balë për balë, po e di që më ndiqni, që të dy, e di që më keni ndjekur dhe herë të tjera, dhe po ju them, jeni kriminel, keni mashtruar opinionin publik. Ti Pipero, ti që e mban veten për mjek, edhe ti mos kujto se do shpëtosh. Ashtu si kurse përgjigjen kolegët e tu në Itali dhe në Greqi, qodra në Greqi, bje fjela, po the emrin e ti original, edhe të tjerë, dhe ti do përgjigjesh, ke mashtruar zotri, të bëthire ti zotri Sulqe Begu, mos u bashko me korin e korbave, mos u bashko me korin e mashtruzve dhe të këtyre kriminelve që torturoj një popull të tërë. Tashmë, për mbos të humur asë një pjesë të emisionin 7x5, mjafton vetëm të regjistroni në kanalin në zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit dhe njëherë që na ndiqni.